Përveç filloretës, kush tjetër po të mungajnë pej banorëve që u dalë? Mësërrej. Nuk di. Ka zonë. Mala Florente. Florente, qysh, ja ke loni fare emri Florente? Shlog. Jo, përveç shnollës. S'po di, qore? Dredhonea, që shkë të nga. Po të prat Florentina, o borë. O, zëri madhë. Haj, Hani. Përndinke. Sëri madhë. Se këmë prinë që i vetë. Ma pas këmë drifu parë për një minë. Që kemi? Këtë për mua, o Allah, i rapor që një djollë për milullë. A i mirë? Vese, na... që tu ketë, që tu hajde ullëm, se që tu më delë balkoni. O, gëje i shnu. Atë ka thirë në i ko shnu, ka të zëmë drajtë. Por, gjëna. Qa po una, Imir? Që shqie? Hajde, Ilona, hajde, Ilona. Hajde, Ilona. Hajde, Ilona. Hajde, Ilona. Dashni, dashni. Dashni, dashni. Që mërë që e ka plus? Mdekën. Thank you. Unë po pitë i gare. A kish krips? A që gjithë plan? E përse e jërë dhe në më taku? Në s'këna po sënë. Oke, që e qitë. Unë full dhe emocioni, ja, me zdi. Dhe unë janë full dhe emocioni. Qa punë, që shë ojtë letën, a fëllë, më vëllë mëj. Magja dhe Florent, e dini që jemi në Prime, jemi në televizion, nuk është mirë me dhe sigare dhe qëtash. O, veshtë amin njëzë. Mënoni me shfrydzu kohën, sa keni bashk. A kime të nëjtë, a i kumë përqy në honë? Tregona një pak qka komendullë thash me juve, se na këni ljoni varë mua biti si përgjysë. One, sa nuk di, one, e di që si pëlqaj Florentit, po, s'po di më loje. Gabim është. Jo, të gabim jukon. E? Florent, a kanë ndryshu diqka? Po, stoj në i zanë që të rrasë. Ur në ardi sa? Këm ardhë me tako ty, se e kom pa që këtë javë jam kam shumë keq. Pa mua? Po. Qëta që kom kuptu që... Florent? Porna? Po më thonë që ke përgadit një letër për magen? Kuku jo. Po, kam një letër dhu tash. A pe i letëzan? Letra është këtu. Sër një zyrt. Së po më besu që i Florent, a ke fi në i san? Hajtë, oki, se së po kujtë. Kuku që a ke shkru. Valla. Hajtë. Magi. Këtë letër po t'a shkrua në dredhoni ytë. Florenti, në ato momente të ralla me ty, vendosa t'i shkruaj disa fjallë për ty. Nga male për ty doja të bërtisja, kure shikoja vetën duke derdhur latë për ty. Gjithë shka filloj që ditërisht nuk e dija asë qa pëndathe me mu. E di që të kam mërzitur, në shumë raste e kam humbur vetën, por i kam ra pishman shumë vonë. E di që të kam nervozu me fjallë të mija e me gjestët të mija e kretë sendët që i kam bo. Amo e kom kuptu vetën që kur dola prej shpis që s'po muj pa ty. E kom pa qysh ke derdhur latë edhe ti për mu kur dola edhe kur ta lash parfumin. E di që të mungaj shumë, amo ti po më mungan mëse shumë ti në këto momente. Gjëja kryesora është që kemi ko për të ngritur dhe në mënyrë që kjo mos të përsëritet. Pra ndaj ti e më e mira për mua, që thjesht nuk e shoh të keqen të tim. Ne nuk do të ndryshojmë të gjithë botën, por ne mund të ndryshojmë zemra tona, dhe duhet të fillojmë nga vetja. Ditët kalojnë pa ty, për ndonjëherë më duket si e gjithmonë afër meje. Mos u dorëzo. Fret, se të futim foqet. Mos u dorëzo kur, rrit gjithmonë vetvetja,
Unë po të shikoj gjithmon, më se lejo askën të mërzis ty. Të pres gjithmon me fitore dhe suksese, më sa rase të pre dikush jashtë të dënë shnolla. A më me të vërë të mërë pace? Po, që më së të rëzikuj. Qërë e bre? Së po di valoj, po më që di. Aki naj, naj koment. E di që e ku menu që të kumë pëlqy, se të më mbuna, po së po di valoj. Në kërë më mollë me të po vetën kështë. Në karamollë këtë sen, në karamollë kur në këthën shnolle, drërane. E pëse, se pranuve që të pëlqen? A përshë që e pas ke planu? A më tash, e kom planu që... Jom të ndjetë diqka. Më bre, më së të kështë të pëllu mjarë. Që kjo dhe datë? E kom bëhe kësa dhe që më ty? O, më pas kështi të e den. Thank you. Kjo është për ty? O, që kështi të dhe shka matë? E se aty ma vanë. Okej. Edhe që t'lule. Është për ty? O, ja. Nuk po besoj, o, vjërën të jeti ala ide. Kur zë? Dhe shka i ka ndodhë. Shta dy letra të honor prej misit dhe prej motrës. Du mi le dzu, a bar mi le dzu? Florent? Por, na. Apo më dë gjan? Po. Po iftaj edhe banor tjerë, let bashkon, let rrim pak me ty. Nuk e të besu, si onda. Shku mërë! Të jungë të jep! Banor, po më të gjani, nuk ka cigare me veza s'kosh. Florent, ke pas disa dhurata për disa pej banorve, më do këtë dhe për krejt, kështë që ju tregon dhuratat edhe për shëndet është me ta. Bravo, banor, nuk ka cigare shkurta, kushdo që ka dhez, i nalje cigaret. Jemi në televizion. Vesh për ty është. Nuk është e bukur me dhez cigare më prajmë. Për magin ma shumë. E që ki thot që a jusë? Për magin e. Së përqen magin, përqen El Medina. Anex, po kalon ju. Eje, përkëtëli, a përsa përkëtëli Floritës? Shumë po mund shumë. A përkëtëli jo? Jo. Eja, uj, për marë. Shumë Allah e ka në mungon. Ma ke po falon në të këtë? Jo, la. Ma në bërë. Banor, ka arkoa me përshëndet Florentin. Florentin. Florentin e presim studio edhe kret ju tjertë me Imrana. Ski që më mësitë në shasë. Në bërë. Tëmë Florent, faj mirë një. Në bërë. Në bërë. Nuk kam. Nuk kam. A ki po të së në më. Gjësyshat, ja. Arret, kalaf mira. A, mosu më shumë ala prizreni të ujë. Ha, dam. Se shme të ujë. Po. Edhe one, po. A ki naj sen... Po, më pëlqen. A, për pëlqen. Ti, më pëlqen. A, po, po, më duke shumë ndryshja. Shumë interesant. Më sara, sara. Po, më nganë. Shri ma, o sa mirë, o Allah, o sa... O zë, du zë së ndrejër, u knasë, të balë të në lejtës,
Nu, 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 u disha. Mage, kthej është në domen e ditës. Apo me mani, së më në mani kusha. Në mani dikush mage. U marrotët.